Në herë u konë shumë ma lehtë, baba jam, po flas kështu jo tash, pas 6 vite në pyetje. Me rast personal e ka pas deri në 2007 nëse 9, nëse nuk jam gabim, 225 euro rrogën në KEK punon. Kosta jetës që shkon para në 250 euro. Edhe po, ama me 225 euro je shku ti në market edhe ke mush një shpurt të madhe po, me hash. Çka merr qitash me 225 euro? Katër kesa. Po i rroga 600 euro tash. Jo, as mu, as jo, ma më nuk dal me 200 euro. Ndryshimi të ardha Do me thonë nuk i, ku është shtrenjtë Emine, është pyetja tamam për zonjën Emine, si nga zeroja nëse do të filloje, do të zgjidhje të shkoje në Gjermani apo të rrije këtu? Ke një minutë kohë. Nga zero, nëse e mendoj atë nga zero, unë 33 vite mrapa, unë për vete kisha vazhdu studimet që i kam ndërpre, që më është dashur të ndërprej, kisha vazhdu studimet e mia. Kanë qenë rrethana tjera. Kanë qenë kushte dhe rrethana tjera. Për ata, unë nuk muj mua inkuadru shumë, se kanë qenë komplet probleme t'jetës, sfidës, sfida ndryshme t'jetës, atëherë e tash. A me konë që tash 26 vjeçare, qysh, atëherë kam qenë. Kisha nejt këtu se çdo here, çdo here Kosova sipas mendimit tem është tu përparu mirë. Është mundësia tu shku ma e madhe, po thom çdo here, në krahasim me përpara. Unë e kisha nejt këtu edhe e kisha dhonë kontributin tim që unë e muj këtu edhe kisha jetu këtu. Tregoj 26 vjeçarëve që po të dëgjojnë. Një pyetje tjetër. Po, hajde vazhdojmë me një pyetje tjetër. Në profesionin tuaj, Kosova ju ka hapur dyer apo ju ka mbyllur? Personale tash, po, direkt, po jo. Unë, nëse s'po shkon po, personalisht, unë veç e thash që në profesionin tem, mu veç mu kanë mshel dyert. Unë momentalisht punoj veç për biznesin tem, jom tu munu me rritë sa ma shumë, normal që secili fillim është i shtirë, ama është shumë problem kur Nuk është që e ki punë qaq shumë thëmë, se është fillime, është shumë normale, duhesh me pagu qero, rrymë, ujë, bërllog, harq, sene, a din nuk është që mrrin me ia dalë edhe shumë, po. Edhe une arsimin e kom andër, jo pse kisha dasht me bo si detyrim, une kom edhe kursin me cilën ligjeroj në profesionin tem, po thjesht në arsim kom dasht mu inkuadru gjithë, se kom pas andër njohuritë e mia mi shpërnda edhe te tjerët. S'kom dasht mi majt veç për vete, ama nuk është që kom mujt me gjetë mundësi për mu, për mu punësu dikun. Për me qenë mësimdhënëse në drejtimin tënd. Në drejtimin tem e kom pas të pamundur. Unë profesionalisht jam përballë jo me dyert mbylluna, po dhe me shumë padrejtësi deri tash. Me dry. Ka që janë një vit që më me konë ma stabil në profesionin tam, ndoshta edhe jo tamam aktualisht me profesionin 100% që më përshtatet. Kom qenë profesion temin, më kanë bo dhjetra padrejtësi, kom apliku në profesion temin, ka arritë edhe mu më falsifiku nënshkrimi prej inspektoriatit punës, kom nga në çdo institucion të Kosovës të fillu.